Agjencia e Kthimit të Kompensimit të Pronave fillon procedurat për pritjen e kërkesave dhe regjistrimin e tyre ditën e hënë, datë 15 dhe vazhdon deri me datën 14. Korrik 30 ditë sipas vendimit të Këshillit të Ministrave. Subjektet, prona e cilave dhe është e gjitha për kompensim, pra nuk duhet kenë përfituar nga kthime të mëparshme, kompensimet mëparshme dhe njëkohësisht nuk duhet kenë përfituar nga ligji nga shpërndarja e tokës me ligjin 7501. Gjithashtu, kompensimi do të kryhet deri në 200 metra truall